Mirëmëngjesit të nderuar teleshikues të Drita Televizion. Ja ku jemi sërish bashk në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do ta ndiqni çdo ditë në orën 7:30. Data sot shënon 23 prill dhe ne kemi përgatitur për ju disa informacione të cilat lidhen pikërisht me këtë datë. Ngjarje 1789, George Washington proklamon ditën e parë Thanksgiving. 1873, Captain Jack dhe shoqëruesit për pjesëmarrjen e tyre në luftën në Madok. 1908, u themelua gazeta Pravda nga Leon Trotsky, Adolf Joffe, Matvej Skobeljev dhe rusë të tjerë në azil në Vienë. 1918, Mbreti Boris III i Bullgarisë e merr fronin. 1929, Mbretëria e Serbëve, Kroatëve dhe Slovenëve u riemërua në Mbretëria e Jugosllavisë, toka e slavëve të jugut. 1932, Iraku pavarësohet nga Britania. Lindje. 1889, lindi Karl von Ozienski, pacifist gjerman dhe Nobelist për paqe 1936. 1895, lindi Sergei Jesenin, shkrimtar rus. 1897, lindi Louis Aragon, letrar francez. 1938, lindi Tereza Kesovia, këngëtare kroate. 1950, lindi John Patrick Shandley, dramaturg amerikan. 1969, lindi Gwen Stefani, këngëtare amerikane. Vdekje 1826, vdiq Jens Emanuel Begasen, letrar danez. 1929, vdiq Gustav Stesemann, politikan gjerman. 1987, vdiq Jean Anouilh, letrar francez. 1988, vdiq Franz Josef Strauss, politikan gjerman. 1929, vdiq Mithat Frashëri, atdhetar shqiptar. Sot kemi përgatitur biografinë e Marcello Mastroianni, i cili ishte një aktor italian. Ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. Marcello Mastroianni. Marcello Vincenzo Domenico Mastroianni ka lindur më 28 shtator 1924, vdiq në 19 dhjetor 1996. Ishte një aktor italian i filmit, i konsideruar si një nga interpretuesit më ikon meshkuj të vendit të tij të shekullit të 20. Ai luajti role kryesore për shumë nga regjisorët kryesorë të Italisë, nga një karrierë që përfshin 147 filma midis 1939 dhe 1997, dhe fitoi shumë nderime ndërkombëtare, duke përfshirë 2 çmime BAFTA, 2 çmime për aktorin më të mirë në festivalet e filmit Venecia dhe Cannes, 2 Golden Globes dhe 3 nominime çmimi i Akademisë. Lindur në provincën e Frosinones dhe u rrit në Torino dhe Rom, Mastroianni bëri debutimin e tij në filmin në vitin 1939 në moshën 14 vjeçare, por nuk e ndoqi seriozisht aktrimin deri në vitet 1950, kur ai bëri kritikën e tij dhe përqafim komercial në komedinë Kaber Big Deal on Madonna Street, 1959. Ai u bë një njeri famshëm ndërkombëtar përmes bashkëpunimeve të tij me regjisorin Federico Fellini, fillimisht si një komunist i shkënjur në La Dolce Vita, 1960, më pas si një kineast i mbytur në mënyrë krijuese, 1963, duke shkëlqyer në role dramatike dhe komike. Ai formoi një dyshe të shquar në ekran me aktoren simbol Sofia Loren, duke luajtur me të në 8 filma midis 1954 dhe 1994. Megjithatë, vlerësimi ndërkombëtar, Mastroianni e shmangu kryesisht Hollywoodin dhe mbeti një
thespian kryesisht italian për pjesën më të madhe të karrierës së tij. Megjithatë, ai ishte aktori i parë që mori një çmim akademie nominim për një shfaqje në gjuhën jo anglisht dhe u nominua për aktori më i mirë 3 herë. Divorce Style Italian 1961, A Special Dita 1977 dhe Sytë e Errët 1987. Ai ishte një nga vetëm 3 aktorët, të tjerët ishin Jack Lemmon dhe Dean Stockwell, për të fituar 2 herë çmimin prestigjor Cannes Film Festival për aktorin më të mirë. Kontributet e Mastrojanit në artin dhe kulturën italiane e pan atë të marrë nderime të shumta civile, duke përfshirë Urdhrin e Meritës së Republikës Italiane, i rangut më të lartë kalorësia e vendit. Kalojmë në rubrikën kuriozitete, ku sot do të flasim se çfarë ndodh në thellësinë e oqeanit dhe cilat janë të panjohurat që na lidhin me të. Deti është një mjedis i pasur në diversitetin e tij biologjik dhe është një nga vendet më pak të njohura në botë. Në thellësinë e oqeanit, për masat e së cilave shkojnë nga disa qindra metra deri në mijëra kilometra në sipërfaqen e ujit, ekzistojnë kushte të rënda që bëjnë që shumë prej llojeve të jetës të ndihen të pazakonta dhe të panjohura. Ekosistemet bregdetare. Në thellësitë e oqeanit ekzistojnë ekosisteme të ndryshme që varen nga faktorët si presioni i lartë i ujit, temperatura e ulët dhe ndriçimi i kufizuar. Këto ekosisteme mund të përfshijnë korale e lloje të ndryshme peshqish e gjallësash. Mjediset të habitatit të poshtëm. Në thellësitë e mëdha të oqeanit gjeni rreth 90% të llojeve të njohura të detit. Këto përfshijnë habitatet e thella të detit, si thellësitë oqeanike, gropat, shkëmbin të errët dhe kanionet të thella. Këto zona janë të pasura në biodiversitet dhe janë shtëpia për lloje të rralla dhe të panjohura të jetës. Fauna e panjohur. Në thellësinë e oqeanit, shkencëtarët kanë zbuluar një gamë të gjerë të llojeve të panjohura të jetës. Kjo përfshin organizma të vogël mikroskopik, si dhe kafshë të mëdha të tilla si peshqit shtëpiak, lloje të reja të koraloreve dhe gjallësa të tjera të thella detare, që janë më pak të njohura për njerëzit. Fenomenet e mrekullueshme natyrore. Në thellësinë e oqeanit, shkencëtarët kanë zbuluar edhe fenomene të ndryshme natyrore, si vendolljet e vulkaneve të fundit, burimet hidrotermale të thella dhe ngjarjet e rënda gjeologjike që formojnë vendolljet unike të habitatit. Në përgjithësi, eksplorimi i thellësive të oqeanit është një fushë e shkencës së pasionuar dhe e mbushur me mister, dhe vazhdon të ofroj shumë surpriza për zbulime të tjera për shkencëtarët dhe hulumtuesit në të gjithë botën. Deri më tani, eksplorimi i fundit të oqeanit ka sjell disa zbulime interesante dhe të rëndësishme për shkencën dhe kuptimin tonë për këtë ambient të misterit. Disa prej tyre zbulimeve më të rëndësishme janë burimet hidrotermale të thella. Në fund të oqeanit, në zonat e njohura si zonat e mesditëve, shkencëtarët kanë zbuluar një numër burime hidrotermale të thella. Këto janë qendra të pasura me faunë të veçantë detare që janë adaptuar për të jetuar në kushte ekstreme të temperaturës dhe presionit. Komunitetet e bimëve të fundit. Në disa zona të thella të oqeanit, shkencëtarët kanë zbuluar komunitete të ralla të bimëve që janë të afërta me burimet hidrotermale. Këto bimë të veçanta janë një vend pushimi dhe ushqim për shumë lloje të ndryshme të gjallësave dhe organizmave të tjera të detit. Llojet e reja të jetës. Eksplorimi i fundit të oqeanit ka sjell zbulimin e shumë llojeve të reja të jetës që nuk janë të njohura më parë. Këto përfshin lloje të panjohura të peshqive, kafshë të thella ditare dhe organizma të tjera mikroskopike që janë adaptuar për të jetuar në kushte ekstreme të thellësisë. Ngjarjet gjeologjike. Studimi i fundit të oqeanit ka ndihmuar në kuptimin e ngjarjeve gjeologjike që ndodhen në sipërfaqen e ujit. Këto përfshin lëvizje tektonike. Këto janë vetëm disa prej zbulimeve më të rëndësishme të fundit të oqeanit, por është e rëndësishme të theksohet se shumë prej tyre hapave përpara në kuptimin ton të oqeanit janë ende në fazën fillestare të kërkimit dhe hulumtimit. Futja e mëtejshme në këtë fushë sigurisht do të sjellë më shumë zbulime dhe kuptime të reja për këtë ambient të mrekullueshëm. Por pyetja që na nxit më shumë kuriozitet është se pse shkencëtarët kanë ndaluar së eksploruar oqeanin. Në fakt, shkencëtarët nuk kanë ndaluar eksplorimin e oqeanit, por ka pasur sfida dhe kufizime të shumta në përhapjen dhe thellësinë e hulumtimeve të detit. Disa nga arsyet pse eksplorimi i oqeanit ka pasur vështirësi janë
kufizime teknologjike. Deri në dekadat e fundit, teknologjia për të eksploruar thellësitë e oqeanit ishte kufizuar. Një nga shkaqet kryesore ishte presioni I lartë I ujit në thellësi të mëlla, që bënte të vështirë zhvillimin e pajisjeve të qëndrueshme dhe të sigurta për eksplorimin. Kostoja dhe financimi. Eksplorimi I oqeanit është një aktivitet I shtrenjtë dhe kërkon një investim të madh financiar për të zhvilluar teknologjinë dhe pajisjet e nevojshme. Shpeshherë kjo ka bërë që shkencëtarët dhe institucionet të kenë kufizime në financimin e hulumtimeve të oqeanit. Kufizimet politike dhe juridike kanë ndikuar gjithashtu. Disa zona të oqeanit janë të mbrojtura nga ligjet e përcaktuara nga shtetet përreth tyre, duke bërë që shkencëtarët të kenë kufizime në aksesin dhe eksplorimin e tyre. Në disa raste, ka pasur tensione midis vendeve për shfrytëzimin e bimëve natyror të oqeanit, duke bërë që disa zona të jenë të mbyllura për eksplorim. Megjithatë, me zhvillimin e teknologjisë dhe nxitjen e mëtejshme nga komuniteti shkencor dhe qeveritar, eksplorimi I oqeanit është në vazhdim dhe ka pasur progres të konsiderueshëm në dekadat e fundit. Shkencëtarët po përdorin teknologjitë e fundit si nën tokën, robotë të detit të thellë dhe sonar të avancuar për të zbuluar zonat e reja dhe të panjohura të oqeanit dhe për të kuptuar më mirë biodiversitetin dhe proceset që ndodhin aty. Dhe cilët janë pikërisht ato shtete që merren me kërkimet oqeanike? Shumë shtete dhe organizata qeveritare merren me kërkimet oqeanike në nivel ndërkombëtar. Dhe disa prej tyre janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një agjenci të specializuar për kërkimet oqeanike, e quajtur Administrata e Kërkimeve Oqeanike dhe Atmosferike, e cila zhvillon shumë hulumtime dhe studime në lidhje me oqeanin dhe atmosferën. Kanadaja. Kanadaja ka një agjenci të veçantë për kërkimet oqeanike dhe shkencën e detit, e quajtur Departamenti I Detit të Kanadas. Kjo agjenci është përkushtuar në hulumtime, mbrojtjen dhe menaxhimin e burimeve të detit të Kanadas. Kina. Kina ka ndërtuar një flotë të mëdha kërkimore oqeanike dhe ka bërë investime të konsiderueshme në hulumtimin dhe zhvillimin e kërkimeve detare. Rusia. Rusia ka një histori të veçantë në eksplorimin e oqeanit, veçanërisht në detin e Veriut dhe detin e Jugut. Rusia ka zhvilluar teknologji të specializuara për kërkimet oqeanike dhe ka bërë disa zbulime të rëndësishme në fund të oqeanit. Vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Shumë prej vendeve anëtare të BE-s kanë agjenci të specializuara për kërkimet oqeanike dhe mbrojtjen e ambientit detar. Përveç këtyre shteteve, ka edhe organizata ndërkombëtare që merren me kërkimet oqeanike, siç është Organizata Detare dhe Atmosferike Botërore. Organizata detare e kombeve të bashkuara dhe lidhja e kërkimeve detare, për të cilat përfshirja e vendeve të tjera është e rëndësishme për të koordinuar dhe ndarë njohurit. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit për territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot I paqëndrueshëm, me vranësira dhe rreshje shiu. Temperatura minimale parashikohet të jetë 5 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 25 gradë Celsius. Era do të ofrojë një shpejtësi mesatare, 1 deri në 2 metër për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen ndallgëzime të lehta deri në 2 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 11 deri në 12 gradë Celsius. Kukës, 5 deri në 9 gradë. Peshkopi, 10 deri në 15 gradë. Tiranë, 11 deri në 15 gradë Celsius. Durrës, 13 deri në 15 gradë. Kavaj, 13 deri në 16 gradë. Elbasan, 12 deri në 15 gradë Celsius. Berat, 11 deri në 14 gradë. Korçë, 7 deri në 8 gradë Celsius. Vlorë, 13 deri në 16 gradë. Gjirokastër, 10 deri në 14 gradë. Sarandë, 15 deri në 25 gradë Celsius.
Territori i Kosovës parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm, me rreshje shiu dhe vranësira. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 13 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtim juglindor, me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic, 7 deri në 12 gradë Celsius. Podujev, 6 deri në 10 gradë. Skënderaj, 7 deri në 12 gradë. Pej, 8 deri në 12 gradë Celsius. Prishtinë, 7 deri në 12 gradë. Gjakov, 8 deri në 12 gradë Celsius. Malishev, 7 deri në 12 gradë. Gjilan, 7 deri në 12 gradë Celsius. Ferizaj, 6 deri në 13 gradë. Kaçanik, 6 deri në 10 gradë. Prizren, 8 deri në 11 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bashkë do të rishihemi sërish nesër në po të njëjtën orar. Po ashtu mos harroni të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, TikTok, Instagram, Facebook dhe Twitter. Mos harroni të na ndiqni gjithashtu edhe në faqen tonë zyrtare, drita.tv.